Një shtetas është shpallur në kërkim për shkak se ka kanosur kryetarin e bashkisë së Maliqit. Policia e Korçës tha se ka nisur procedim penal ndaj 28-vjeçarit Ani Kristo, i dënuar më parë për vjedhje. Procedimi ndaj tij filloi pasi dyshohet se ky shtetas dje për motive të dobta ka kërcënuar me mesazhe kryetarin e bashkisë Maliq, shtetasin Gëzim Topçiu, 49 vjeç, banues në Maliq, në adresën e këtij të fundit në rrjetin social Facebook, thekson policia. Ndërkohë, në një deklaratë për mediat, kreu i bashkisë Maliq, Gëzim Topçiu, tha se 28 vjeçari e ka kërcënuar atë me jetë, por ka shkuar deri atje, sa ka thënë se do t'i bëjë keq edhe familjes së tij. A duhet të bëj një prononcim për mediat, për organet e policisë së rendit, në lidhje me një kërcënim që më është bërë mua dhe familjes time nga një person i qytetit Maliqit. Është dënuar me vendim nga gjykata për vjedhje. Dhe mbas këtij momenti ai ka bërë kërcënime nga më të ndryshmet me idenë që kryetari i bashkisë do ta ndihmonte që mos dënoheshe nga gjykata. Unë nuk dua të marr përsipër për gjëra që nuk më takojnë, po dua të them që institucionet përkatëse duhet marrin masa të shpejta dhe dura, pasi është kërcënuar kryetari i bashkisë me si kryetar bashkie për detyrën që ai mbart, kërcënuar familja e tij, dhe në këtë aspekt i drejtojmë komisariatit të policisë Maliq, drejtorisë së policisë Korç, të gjithë instancave përkatëse që të marrin masat e dhura të shpejta, pasi është një kërcënim për shkak të detyrës. Kanë kërcënuar në rrjetet Facebook, në rrjetet sociale, por një ditë edhe para bashkisë, dhe unë s'dua të marr t'jap elemente të tjerë, pasi kjo ka të bëjë me hetimin e çështjes. Tashmë unë kam bërë një kallëzim në prokurorinë rrethit Korçës, para dy javësh kam bërë një denoncim dije dhe s'dua të hyjnë elemente të cilët janë pjesë të hetimit dhe s'dua të shprehem. Policia nuk ka reaguar, po thoni? Nuk do të shprehem, është ko bën rreth 2 javë, unë ja kam lënë organit e timit merret në këtë punë dhe s'dua të flas për elemente veçantë të kësaj. Kërcënimi i fundit ka ardhur mbrëmë rreth orës 20, ndaj dhe unë dua të sqaroj që e bërra mediatike këtë punë, edhe për efekt të komunitetit, por edhe për efekt forcave të policisë, për të marrë masat e dhura që kjo çështje mos agregojmë te. Është një kërcënim nga më të rëndët për shkak të detyrës. Kërcënim me jetë, kryetari bashkisë apo familjarët e tij. Po me çfarë teksti? Tekstet janë nga më të ndryshme dhe unë nuk dua t'i nxjerr pasi janë pjesë të hetimit. Ndërkohë, lidhur me këtë rast, materialet hetimore i kaluan prokurorisë rreth gjyqësor Korç për veprat penale, kanosja për shkak të detyrës dhe përdorimi me keqdashje i thirrjeve telefonike.